interesi është ke se me ç'a vendimi do dalë Enke Leda Libeaj Po ku? dhe ai grupim që kanë ata. Interesi është që të 61 kandidatët e primareve të partisë të dalë nga një proces primarësh Partisë Demokratike, duhet të palosin sa më shpejt programet dhe platformat dhe alternativat e tyre për qytetarët shqiptar. Unë mendoj që ky është interesi që kanë dhe qytetarët. Mos mendoni se rrin pa gjumë qytetarët se ç'a do bëjë Enke Ledi, do t'i nxjerrë 61 kandidata apo s'do t'i nxjerrë 61. Po demokratët rrin pa gjumë, e kanë shqetësim këtë gjë? Fare, zero, zero. As ju, as Partia zero. Demokratike Mua, e Berishës? Unë kandidoj në Vorë, kanë nxjerrë një kandidat që e ka bërë publik, as nuk e kanë problem fare. Zero. Problem e kandidatin që kanë nxjerrë edhe pse me shumë mundësi do të rihiqet. Pse do të rihiqet? Partia Demokratike është aset kombëtar. Që do të thotë, sot vula e Partisë Demokratike është e konfiskuar nga një grupim i vogël që dhe ata janë demokratë. Që ja regjistruar në KQZ, zyrtarisht si Partia Demokratike është merë pjesë në zgjedhjet lokale. Por, kur ne shkojmë drejt procesit, zgjedhjeve bëhet çështje matematike dhe çështje numrash. Që do të thotë kjo? Në Shqipëri janë rreth 5.000 qendra votimi. Që do të thotë, sot Enke Leda Libej duhet të ketë gati 20.000 komisioner, duhet të ketë 1.600 kandidat për këshillat bashkiak, duhet të ketë dhe 61 kandidat për bashkitë e vendit. I ka zoti Enke Leda Libej këtë burim njerëzor? Sot, unë mendoj që jo. Nga jo që ka ne kemi informacion dhe çfarë shikojmë realitetin që është. Që do të thotë kjo? Kjo do të thotë që praktikisht Partia Socialiste ti dorëzosh të gjithë procesin zgjedhor në dorë. Sepse do të thotë këto numra të mbushen me... Këto komisioner nuk do t'i mbushi dot Enke Leda Libej që është kryetari autorizuar në detyra nuk e di se çfarë, por do t'i plotësoj komisioni qendror i zgjedhjeve. Mbase me antarë shoqërisë civile ku mund të ketë... Po jo, sepse kodi thotë që partitë politike çojnë komisionerët e tyre. Dhe ne në një qendër votimi raporti do ndahet 4-1. Pra ne, që kemi dalë kandidate primares dhe kandidojmë në sigle në një koalicioni bashkë fitojmë, do të kemi vetëm një komisioner. Dhe Partia Socialiste do të ketë 4 komisioner. Dhe kjo pa diskutim që mund të çojë në një deformim të procesit zgjedhor të 14 maj. Dhe kjo që po them, nuk po e them fare në formën e një alibije se çfarë mund të ndodhe me datë 14. Atëherë, zoti Hoxha, të rim pa këtu, që do të thotë ju keni shqetësim se çfarë vendimi do të marrë alibe ai sot. Qoftë edhe për mënyrën se si do të ndërtohen qendrat e votimit me komisioner, qendrat e numërimit me komisioner. Jo shqetësim. Zoti Enke Leda Libeaj e di që 61 kandidatët që kanë dalë nga procesi primarëve janë kandidatët e Partisë Demokratike. Dhe po di marrim 61 emrat me përjashtim të 3-4 sipas një marrëveshje koalicioni që është bërë që ja lënë zonat lira për aleatët, të gjithë tjerët janë demokratë me kontribute 30 vjeçare, 15 vjeçare, 10 vjeçare, vinë nga struktura e Partisë Demokratike. Dhe askënd nga këta kandidatë që janë në të gjithë Shqipërinë nuk mund t'i akuzosh dot që nuk janë kandidat Partisë Demokratike. Tashti për çfarë duhet ketë Partia Demokratike dy kandidat? Dhe un po ja them nga realiteti që kam në bashkinë e Vorës, kandidatin që kanë nxjerrë përballë zoti Enke Leda Libeaj, i kam kërkuar një gjë, zotri, të duan 274 komisionerë dhe vëzhgues. Po e kam takuar. 274 komisionerë dhe vëzhgues. Kush është lista e këshillit bashkiak që ti ke? Nuk ka as komisioner, as vëzhgues, as listë këshilli dhe thotë do fitoj. Po këtë ja ke kërkuar në konfidencë, besoj. Jo, nuk jo, e kam... jo si llogari, më thënë, çfarë përgjigje ka këtë? Si ja kërkoj në konfidencë fare, unë ja kërkoj ti. A ja kërkuar, ja ke kërkuar publikisht? Ti, po ja kërkoj jo, publikisht. Ja kam kërkuar në një takim në domje, rastësisht jemi takuar në një takim në domje dhe ja kam kërkuar. Dhe që në këtë moment, personi... I ke kërkuar të tërhiqet? Jo të tërhiqet. Nëse ti ke 274 komisioner, unë tërhiqem dhe të mbështes ty, i kam thënë. Çfarë përgjigje ka kthyer? Po s'ka më as komisioner, as listë këshilli nuk kanë. Po atë ka kthyer një përgjigje se me komisioner pa komisioner për të marr 200-300 vota dhe për në perceptimin publik që ne jemi të përçar, nuk jemi bashk dhe kjo do avantazhoj kandidatët e Partisë Socialiste, sepse kandidati në Vorë i Partisë Socialiste i ka varur shpresat që ne dalim me dy kandidatë.